Nga kjo asamble, dolën me optimizëm, por ka nga ata që dyshojnë fort. Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar nuk do të mund të mbajë dot zgjedhje dhe as të ndryshojë statutin në periudhën e premtuar, shtator-dhjetor të këtij viti. E i këtij mendimi është mjeshtri i madh ndërkombëtar Shaut Erald Dervishi. Në pozicionin e anëtarit të Komitetit Ekzekutiv të Kokshit, por dhe të juristit, Dervishi argumenton kështu për ABC News-in. Asamblen e Komitetit Olimpik Shqiptar duhet ta mbledhësh 4 herë. Do një herë në fillim të muajit shtator, që ti duhet të nxjerrësh dy emrat që u propozuan, dy emrat që do të jenë pjesë e grupit punës të përndryshimit statutore. Më pas, do të mbledhësh për herë të dytë asamblen që të miratosh paraprakisht ndryshimin statutor që do i dërgohen Komitetit Olimpik Ndërkombëtar që t'japin edhe ato mendimin e tyre. Herë në tretë, do të mbledhësh që të miratosh në mënyrë definitive statutin e ri. Dhe herë në katërt, zgjedhjet e jashtëzakonshme. Në 4 muaj do të mbledhet 4 herë asambleja e përgjithshme e jashtëzakonshme e Komitetit Olimpik Shqiptar. Dervishi është kundër që drejtuesit të jenë në fuqi ndërsa bëhen ndryshimet statutore. Mund të thuhet që ne krijuam një komision veçantë i cili do merret me ndryshimin statutore. Po besojmë edhe kur ka një trup qeverisë drejtuese para çdo organizate, mos kujtoni që është thjesht edhe ky komision të shmanget ndikimit. Si jurist ai gjykon se ka shumë gjëra për të përmirësuar në statut, por më urgjente është njëra. Presidenti i Komitetit Olimpik, i cili është personi i zgjedhur nga Asambleja e Federatave Anëtare të Komitetit Olimpik Shqiptar, duhet të ketë rol qendror. Si çdo organizatë tjetër ndërkombëtare apo edhe çdo federatë në Shqipëri, përveç se duhet të ketë rol qendror, duhet të jetë dhe i pavarur nga çdo ndikim. Kur themi pavarur, duhet të ketë dhe pagesë mujore, si që kanë çdo organizatë sportive. Nuk mundet që të kesh një president Komitetit Olimpik, ku të jetë punësuar, nuk e di, të drejtën në një ministri, apo të jetë i varur në administrative. Dervishi thekson se kjo ishte asambleja e pare kokshit në 2 vjetë gjysmë në shkeljit statutit, dërsa bën akuza edhe për qeverin. Në ministri nuk kemi drejtori sportive, që të merët kërësish me sportin. Për mendimin ka galuar, sporti ka galuar në plan 4-5, brenda vetë institucionit ministrisë. Në të njëjtën kohë, ku vetëm Kokshi kishte një konflikt për më shumë se 2 vjet e gjysmë. Për një administrat mund të mos jenë asgjë, por për një sportist janë një jetë. Sportisti, për shembull, në kulmin e tij, atë herë kur ka më shumë nevojë që të mbështetet nga institucionet kyçe, ai nuk gjen këtë mbështetje. Mjeshtri i madh ndërkombëtar Shaut pati gjithashtu vërejtje që në asamble nuk u dhanë argumentet e duhura për të mos u mbajtur zgjedhje para lojrave olimpike.